Sot në Tech Zone do të flasim pak për makinat dhe do të flasim për një event që do të zhvillohet në Itali. Në fillim për shkak të situatës aktuale që po jetojmë, pritej mos të zhvillohej eventi ose të kishte një zhvillim live streaming siç kanë bërë eventet e tjera. Por çuditërisht, Monza Motor Show do të jetë edhe këtë vit live, le të themi, sepse do të zhvillohet normalisht pas një problem tjetër. Eventi do të shpërndahet nga data 29 tetor deri në datën 1 nëntor dhe do të kemi makina nga më të ndryshmet, ku do të zburohen makina dhe modele të reja, por edhe shumë surpriza të tjera që për momentin ata nuk I kanë thënë, por kanë ngacmuar si gjithmonë në rrjetet e tyre sociale. Markat që do të marrin pjesë në këtë event do të jenë plot 53 marka, duke kaluar nga ato më normale, Alfa Romeo, Fiat dhe shumë të tjera, duke u rritur pak në gratë tek Audi, BMW dhe shumë të tjera duke përfshirë dhe Mercedes-Benz, por më pas kalojmë edhe tek ato më luksozet, Ferrari, Lamborghini, Bentley dhe shumë të tjera. Pra do të kemi markat më të njohura dhe më të preferuar nga të gjitha bashkë në të njëjtin event. Në event normalisht, duke qenë se të gjitha kompanit po drejtohen drejt hibrides elektrikes, do të kemi dhe modelet e reja që do të prezantohen nga kompanit e ndryshme për pjesën e makinave eko, pra për mos dëmtimin e mëtejshëm për ambientin që na rrethon. Normalisht do të zbulen dhe disa informacion të tjera, por deri më tani për mbajnë pak sekret për të rritur hype-in e eventit dhe të bëj njerëzit sa më shumë të apasionuar edhe ata që nuk I duan shumë makinat, të apasionohen me këtë bot dhe me modelet e reja, si që thash, hibride dhe elektrike.